Po hetimi ka qenë tepër sfidues për shkak të shumë faktorëve, betem. E para, rasti si rast ka qenë tepër voluminoz, ka qenë mbi 800 foldera material ndryshëm, që ndoshta është i barazdhshëm me një bibliotekë. Pastaj angazhimi vetëm i një prokurori, i ndihmuar nga një grup bashkëpunëtorësh nga PSRK-ja, dhe vetëm me 2 hetues policor. Në fakt besoj se duke pas parasysh volumin e kësaj lënde, duhet ishin përfshi spaku një 10 prokuror, por thjesht nuk ka pas vullnet për një gjë të tillë, edhe pse u ka pas kërkesat e kryeprokurorit Lumezi dhe kjo mund të vërtetohet lehtë me shkresa, por realisht ka qenë vetëm një prokuror dhe ai prokuror kam qenë unë. Angazhimi i hetimit këtij rasti pastaj i ka pas sfidat e veta sepse është dashur të angazhohesh jashtë orarit punës, vikende, feste, madje edhe në disa raste edhe i sëmurë, përket janë dëshmitarë dhe bashkëpunëtorë që mësë mirë munën me dëshmuar gjatë tillë, cilët e kemi bashkëpunuar me ta. Pastaj kemi pas vështirësi edhe në mbledhjen e provave, duhet ta them me këtë. Ka pas instituciona të cilat për shembull kanë trashëguar vlerat e UÇK-s, për të cilat nuk kanë pasur dëna fare për të kaluar në UÇK-s, të paktën të na afrojnë neve. Pastaj në fillim shoqatat e dalën nga lufta kanë hezituar të japin informacione. Me vonë ato kanë bashkëpunuar, dhe pranoj këtë, dhe këtë dëshmojnë shkresat dhe komunikimet që kemi pas me këto organizata dalë nga lufta. Pastaj politikat e jomit kanë qenë tilla që sepse kemi kërkuar informacionet tek jomi. Kur kemi kërkuar do të thotë informata lidhur me demilitarizimin e ushtrisë shqiptare të Kosovës, bën vitin 1999. Duket se këto informacione këta i kanë përcjellë tash diku tjetër dhe politikat e tyre janë tilla që nuk i ruajnë ato dhe nuk i ndajnë tash ato informacione. Po, duke pas parasysh numrin e personave të përfshirë këtë rast, pozitat e tyre në qeveri dhe institucione të tjera, e po ashtu edhe mundësinë e ndikimit të tyre, rëndësinë që ka pas edhe vetë rasti që lidhen me ushtrisë shqiptare të Kosovës, ndikimin që ka pas edhe efekt në ky rast publik, më kanë detyruar që këtë rast me trajtu me kujdesin më maksimal. Ti kushtoj vëmendje edhe detaje më të vogla, edhe çka është më e rëndësishme të sigurohem se në kuadër të fuqisë dhe mundësive dhe kapaciteteve e kompetencës time, të ruaj sa më shumë që është mundshme pavarësinë dhe integritetin e tërë procesit gjatë hetimit. Në këtë drejtim, jam siguruar që hetimi i rastit dhe marrja në pyetje sigurisht e dëshmitarëve kryesorë dhe të panderëve të realizohet personalisht nga veton. Dhe po e rikonfirmoj edhe prapë se të gjithë personat e akuzuar sipas këtij akuzës që e kam hartuar janë të intervistuar nga ana ime dhe nuk janë deleguar, do të thotë tek policia. Me qëllim që ky proces në një farë forme mos ketë mundësi të kompromitohet në asnjë mënyrë. Ndërsa pjesa tjetër e hetimit apo veprimeve hetimore që kam besuar që mundën ta kryejnë edhe policia e Kosovës është deleguar tek policia, kryesisht tek këta 2 hetues, të kanë qenë caktuar të punojnë me mua. E pastaj ha pas hape përmes autorizimeve të tjera të të marrë dhe veprime të tjera. Dhe do më thekse në këtë proces janë angazhuar edhe një personel tjetër mbështetës nga PSRK-ja, me mbështetje logjistike edhe nga drejtorati i Këshillit Prokurorial të Kosovës. Dhe unë po shfrytëzoj rastin tash me përshëndet këtë grup personave që kanë asistuar gjatë hetimit, e po ashtu edhe 2 hetuesit e policisë që realisht kanë bërë përpjekje maksimale që mi kryer detyrat e autorizimet që unë ja kam. Tani pas kësaj, kuptohet së bashku me grupin e bashkëpunëtorëve të mi, kemi kontrolluar gjitha aplikacionet e sekuestruara, gjithmonë bazuar ligjin për veteranët e luftës së ushtrisë shqiptare të Kosovës. Nëse s'gaboj është me numër 04 269, dhe sipas zgjidhjeve dhe përkufizimeve dhëna në këtë ligj. Sigurisht i kemi veçuar gjithë ato aplikacione, të cilat kanë qenë dyshimta
dhe që nuk i kanë plotësuar kriteret e parapara për veteran luftetar. Gjithnjë, ose paraprakisht, pasi kemi lexuar me kujdes informacionet, të cilat aplikuesit vetë paraprakisht do të thonë kishin plotësuar në aplikacion. Dhe pasi jemi siguruar se do të ta persona gjendeshin në sistemin e pagesave në mënyrë që mund të më kompletu do të komplet edhe mu siguru kjo pjesë. Pastaj ka pas paralelisht edhe një hetim në inspektoratin policor, ndaj numrit policëve që dyshohet se kanë mashtruar duke përfituar në vazhdimsi për shkak se njëjtit posedonin dokumentacion me 2 gjendje shëndetësore. Do thonë pra njëjtën kohë të smur dhe të shëndetshëm. E pas konfirmimit edhe nga psikiatria forenzike, ky rast pastaj është delegu kuptohet kompetencë lëndore të prokuroria themelore në Prishtinë. Ka pas po ashtu betim edhe hetime të hapura prasë të tjera individuale që është përcjellë dhe gjën,